Eli da rude. Me fjallë më dha për virën e saj. Thot se e konsideran si nën. Mardhënja vjernuse. Është një temë që diskutohet shpesh herë. Si nga shoqëria, ashtu edhe nga fytyrat publike. Duke qenë pjesë e emisionit të verës në të shtatë, prezantuesja Elita Rudi posirasht tregoi edhe për marrëdhënien që ka me virën e saj. Madje ajo thot disa fjalë të mëdha për të. Përveç që mujë me thonë vjerë, no, është shumë shoqë që dhe kur ulemi me bë mohabet nuk e llogariti si vjerë, thot Elita Rudi.